Rinë gjithashtu sot në SPAK është parashikuar një vlerësim i masës për disa zyrtarë të bashkisë së Tiranës. Kur pritet të një seanca? Të paktën bëhet fjalë për 9 zyrtarë dhe ish-zyrtarë të bashkisë së Tiranës, të cilët janë vënë nën akuzë nga prokuroria e posaçme në bazë të një procedimi dhe një kallëzimi të bërë nga ish-deputeti i Partisë Demokratike zoti Belind Këlliçi, sa i takon procedurave për 9 tendera të lëshuara nga Bashkia e Tiranës, ku janë vënë nën akuzë 9 persona, me cilve dhe zyrtarë të lartë bashkisë, 3 për cilve janë në masën e sigurisë arrest me burg dhe 6 të tjerë në masën e sigurisë detyrim për të paraqitur. Masa e sigurisë është caktuar për të komunikuar ditën e sotme rreth orës 10:30, por në nisje të saj përfaqësuesit ligjor të personave të vënë nën akuzë kanë kërkuar nga ana e gjykatës rreth 60 minuta kohë për të njohur më tepër me aktet të cilat SPAK ka përpiluar edhe akuzat e ngritur ndaj 9 zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të Bashkisë Tiranë, të cilët akuzohen se kanë favorizuar një kompani ku sipas SPAK de facto kanë qenë pronar pikërisht dy nga drejtorët apo ish-drejtorët e Bashkisë Kryeqytetit. E qartë, Merin, faleminderit për gjitha informacionet që përcollen në këtë komunikim të drejtpërdrejtë, ndërkohë sekretariati